Ui pastër, rëra me vlera kurative dhe çmimet konkurruese janë arsyet përse plazhi Velipojës frekuentohet çdo vit. Nga rreth 150.000 pushues kryesisht janë shtetas nga Kosova, por vitet e fundit ky plazh po frekuentohet edhe nga të huajt. Operatorët turistik shprehen tepër optimist sipas tyre këtë vit. Frekuentimi nga pushuesit ka qenë më i lartë se sa vitin e kaluar. Plazhi Velipojës ndër plazhet më të preferuara në veri të vendit, qoftë edhe për shkak të cilësisë kurative të rërës. Frekuentohet çdo vit nga mijëra pushues nga brenda dhe jashtë kufive. Shumë prej tyre janë të përvitshëm në sezonin veror në Velipoj. Të tjerë vinë për herë të parë për t'u rikthyer vit pas viti. Operatorët turistik tregojnë se shqiptarët e Kosovës janë fanatikët e këtij plazhi me cilët ato punojnë të paktën prej 10 vitesh. Kanë ardhë ma shumë se vitin e kalum që edhe masat janë ma të letësume, njerëzit e kanë pasë nevojshme për pushime. Kërësisht janë turista që vinë nga Kosova, por ka 2 vitet e fundit kanë ardhë turista të huje. Ardit Beri, operator turistik në Velipoj, thekson se Velipoja duhet të promovohet më shumë nga institucionet përgjegjëse, pasi është një plazh me cilësi të veçanta dhe ka shumë zona të pa eksploruara. Plazhi është shumë kurativ. Në plazhe që ka jod më shumë se gjithë në rajon. Ka mundësi na hotelet ofrojnë kushtet mira, çmimet që është kryesorja, janë konkurruese dhe më të lira në gjithë rajonin në Velipoj. Do të thosha që me pak promovim Velipoja do të ishte bum për Shqipërinë. Velipoja është një nga destinacionet e preferuara kryesisht nga familjarët dhe pushuesit nga Kosova. Ta të fundit shprehen të kënaqur me kushtet e gjetura në Velipoj, si për pastërtinë e plazhit, cilësinë e kuzhinës, mikpritjen dhe çmimet e arsyeshme. Ata e konsiderojnë një vend shumë të përshtatshëm për pushime familjare. Na vim nga Kosova po dujeva. Prej Gjermanisë kemi ardhën po dujeva. Tjera parë që vini? Jo. Ka 7 vjetë këtu, vetëm vitin e kalumë ju. Si ju duket Velipoja? Mirë, Velipoja për mu vend më i mirë në Shqipëri se ekziston. Shumë vend i mirë. Njerëz mirë, pritjet mirë, fort. Nga vini? Nga Kosova, prej Prishtinës. Si ju duket Velipoja? Shumë vend i mirë, sidomos uji na pëlqen se është i pastër edhe me mjeksi është më i shëndetshëm. Është e rapor që vini? Jo, çarri është 19 vjet vim këtu. Çmimet nuk janë edhe as shtrenjta, mesatore. Mirë janë. Ndallim me vendet tjera, këtu janë më mirë. Ky plazh ka një vijë bregdetare për shfrytëzim 14.5 kilometra, nga grykderdhja e Bunës deri pranë rërës së hedhur. Brezi i rërës ka gjerësi 300 metra, ndërsa fenomeni i baticës dhe zbaticës bën që ajo të jetë për herë e pasur me jod.